Përshëndetje, mirë se erdhët përsëri në kanalin ton. Po plas vape, nuk e di nëse kuptohet, po jam buri në djers. Kam dalë këtu në këtë këndin sepse kam hapur dritaren, gjas me do fry pak, po nuk po fry fare, më shumë vap vjen. Qa të bëjmë se s'kam kondicioner këtu te dhoma, po gjithsesi kjo nuk më ndaloi që të bëja video sot. Jam me dritë naturale, si që thotë Dona, me dritën e Zotit, nuk kam pasur nevojë për ring light. Kështu që sot, do të tregoj se qëfar kam blerë së fundmi, tek Shine, por dhe disa blerë që unë kam bërë tek të përdorurat. Pata fatë, gjithmonë sa erë dalë të përdorë, nuk është se kam shumë fatë, nuk është si gjej, por gjithmonë sa erë dalë me një shoqen time, ma atë gjithmonë gjej. Edhe këtë radhë gjitha shumë gjëra të bukura, kështu që sot kam vendosur t'ju tregoj disa prej tyre. Dhe gjëra tek Shine në Tiranë që fal Albana Shainas, për ju që e njini, fal asaj, unë e mësova që kishte Shine në Tiranë dhe përfundova duke blerë gjëra shumë bukura dhe shumë të lira, që në mos harroj që ta them. Atëre, fillojmë të tregojmë se çfarë kam blerë atje. Gjëja e parë është kjo çanta që mua më pëlqeu shumë. Ishte shumë e bukur, më shumë më pëlqeu ngjyra. Jam shumë e fiksuar këto kohë pas mentes. Çdo gjë që shikoj dhe blej, më shkon syri vetëm tek mentja, tek jeshilja, çdo gjë. Edhe këtë çantën vetëm për këtë gjë e mora. Nga ngjyra ishte shumë e bukur, po dhe pjesa e zinxhirit më pëlqeu shumë. Shumë nice. Për tani në ver një herë shumë shumë e bukur dhe kombinohet shumë kollaj. Këtë e mora 10.000 lekë. Çdo çantë atje ishte 10.000 lekë, që është shumë shumë lirë. Ja vlen domethënë. Shumë e bukur. Tjetër, çfarë mora tek Shine? Mora këto sandalet. Shikoni, shapka, më saktë. Unë ju them sandale, nuk e di pse, por që janë shapka. Më pëlqen shumë, janë shumë bukura. Do ju tregoj pak historinë e këtyre shapkave. Kur vajtëm tek dyqani, vajta bashkë me Albanën, edhe po kërkoja për sandale ose për shapka të bardha, por aty nuk ishte. Dhe ata po hapnin furnizim. Sa po hapnin gjëra, kishin sjellë furnizim super gjëra, edhe po hapnin një karton shumë të madh. Edhe ai djali tha që nëse keni kohë, prisni dhe do hapim gjëra dhe të shohim nëse ka shapka ose sandale të bardha. Okej, okay, thash unë, po prisim dhe Albana që më thotë mos e mos vërtson dhe nuk blen gjë, sepse po e hap këtë vetëm për ty. Po, i thash unë, do blej, thash unë. Dhe forta ishte se tek ai kartoni madh që ishte plot me gjëra, këto ishin shapkat e vetme të bardha. Kështu që më ndoj që çash rris për ty është rrisk edhe do e marrësh, nuk ka llafe. Këto ishin numri 36, mos tash nuk më bëjnë. Ku i provova unë, e kishin prerjen fiks për këmbën time. Edhe i fitova. Ishin fati im këto shapkat. Isha shumë e lumtur sa i pash, edhe çmimi 10.000 lek. Perfekt, 10.000 lek një palë shapka që i vesh në dark, i vesh gjatë ditësh, i vesh, i kombinon me çdo lloj gjëje, ja vlen domethënë. Super. Tjetër, çfarë kam marr unë tek Shine? Kam marr këto streçet. Këto streçet për palestër. Ishin material shumë i mirë, elastik, të buta, rrinën shumë shumë bukur në trup. Dhe për vetëm 7.000 lekë. Kështu që shkoni blini streçet e Adidas se nga 50-100 lekë. Ja ku i keni streçet, super, të mira edhe të lira. Këto, ngjyra, jeshile, ju thash jam fiksuar pas ngjyrës jeshile. Tjetër, kam marrë tek Shine, këto. Ngjyra jeshile për sëri, edhe këto më pëlqyen shumë nga ngjyra, edhe materiali, shumë i freskët. Për në plazh i mora këto, kanë dhe këtë pjesën, këtu para që lidhen këto të dyja, se nuk e di si mund t'ua tregoj tani. Ja, ti vendosin kështu. Lidhet kjo dhe ngjan shumë bukur në trup. Unë tani nuk është se munda do t'i provoja, po besoj do mi shikoni kur të bëj video gjatë pushimeve. Ja. Edhe këto rrinin super bukur në trup. Edhe ishin shumë të bukura. Me një kanatiere yll në plazh. Këto pra ishin dhe gjëra që unë mora tek Shine. Doja të merja akoma, po u lodhëm pak, sepse vetëm po kërkonim, disa gjëra bleu dhe Albana, kështu që besoj do iki prap, sepse ja vlen për çmimet që kanë dhe materialin dhe
janë shumë bukura, ja vlejnë, besoj. Tani, duhet të rëgoj disa gjëra që kam bler këto dit të këto përdorurat. Filojmë me këtë. Këtë e kam marrë për 1000 lek. Këtë e kam marrë 1000 lek, të përdorurat, ishte shumë e re. Materiali shumë i mirë, më pëlqeu shumë te kjo pjesa këtu lart. Shumë e bukur këtu. Edhe pjesa e mëngve, do me thëmë për 1000 lek, perfekt, shumë e bukur. Unë tani shumë e bukur, po që të bëjmë, që mund të them tjetër? Do të regoj diçka të këtë përdora që ka marrë që unë u dashurova që në shikimin e parë. Dhe është kjo kimono, kështu thuhet besoj, për plazh. Sajna që s'mundem do tani ta provoj, po është shumë e bukur realisht. Do përpiqem që pashtu të bëj një video që t'ua tregoj veshur se si duket. Edhe ngjyra, ime preferuar këto kohë, është e gjatë dhe me të çark anash. Këtë e mora 7000. Por ja vlen. Ishte e re. Thuaj se e pa përdorur fare. Të shohim qa firme është kjo. Amisu. Se përgjithsisht tek përdorura gjithë Zara, Mango, gjithë firmat. Ishte shumë e bukur dhe këtë e mora për plazh, për pushimet që më vinë tani shumë shpejt. Dhe këtë tjetër, ka marrë këto jeanset. Edhe këto të përdorurat, këto i ka marrë 5000 lek të vjetra. Rinë shumë bukur. Edhe këto janë firmë. Super. Për çmimin që kishin, një blenin. Më pëlqyen edhe këto. Tjetër. Këtë kanë atyre. Duhet të ketë bërë pak këtu me antidjerë, sepse e fisha më brëmë kur dola. Edhe këtë kanë atyre shumë e bukur. Këto e ka marrë për 3000 lek. Dhe rrishë shumë bukur në trup. Perfekt, do me thëmë për çmimin që ka. Edhe këtë. Tjetër. Do të regoj një jumpsuit për plazh. Dhe ky është shumë i bukur. Shikojeni. Ka ngjyrat shumë bukura, materiali shumë i freskët. Shumë i mirë. Edhe këtë e ka marrë për 3000 lek të vjetra. Super lirë. Teta. Me zi po pres që ti vesh. Me zi po pres. Të shkoj me pushime dhe ti vesh këto gjëra që kam bler. Tjetër një gjë shumë e bukur është ky fustani. Edhe ky më pëlqeu shumë, edhe këtë e mora për 3000 lek të vjetra. Ky lidhet këtu tek qafa dhe komplet pjesa nga pas është kurrizi jashtë. Materiali shumë i freskët, vjen deri tek gjuri, tek pjesa e gjurit, shumë i bukur, i super në trup për plazh dhe ky, për ta veshur mbas diteve ose buzdetit, ky kurriz i jashtë në një video aty. Shumë i bukur. Edhe këtë e gjeta mirë, kam pasur fatë, siç u thash, këto kohë tek të përdora, sa herë kam dalë, kam gjetur rroba shumë bukura. Sa mirë kështu. Kam qenë shumë e lumtur. Dhe këtë. Këtë 1000 lek. Ishte e një look. Edhe kjo shumë e bukur, për që shumë gjyrat. Janë shumë pranverore. Këtë e mora në fakt për të veshur edhe këtë për plazh. Base besoj edhe për të veshur kështu, si për rrobe banjove. Po këtë mund të veshësh dhe me dhe një kanatire poshë, ose për të kombinuar dhe një veshje. Shumë e bukur, nuk e di sa kuptohet këtu, e pa veshur. Ja ta provoj ta vesh pak. Okej, se kombinon me këtë fustanin poshtë, super fare. Dhe kjo, dhe këtë, 1000 lek. Dhe kjo ja vle. Ka marrë këtë fustanin. Edhe këtë, 1000 lek. Ishte i ri, super i ri, më pëlqeu shumë ngjyra që është shumë në modë të kohët e fundit.
hyshte i mangos, pjesën nga mbrapa e ka kshu. Edhe ishte shumë i bukur. Pink. Dhe në trup rrinte super për 1000 lek. Mendojeni domethënë, zëri sikur e ke marr falas, kaq i ri dhe i bukur se sa ishte. Tjetër, ka marrë këtë fustane, edhe këtë 1000 lek, atë ditë ato gjërat 1000 lek, unë isha kështu, vetëm merr, fut në qese, merr, fut në qese. Çam kap në sy, e merrja dhe nuk mendohesha. Do shikojeni si është, është i ri për 1000 lek, edhe këtë zër se kur ta kanë falur. Është me këto detajet këtu, lart, me pjesën këtu, edhe këtu poshtë. Shikojeni. Dhe rrinte super në trup, pas trupit, shumë i bukur për të dalë në dark, me një paltaka, yll, me 1000 lek, me 1000 lek je super e veshur. Të fustanin, që unë kam veshur tani, edhe këtë për 1000 lek, e kam blerë, se më ka dhe kjo, edhe këtë 1000 lek, dhe kërë shumë i bukur pas trupit, edhe shë, kur dalë këtu në lagje, për pindu një kafe, për bjerë diçka, edhe në shpi. Ja të tërkoj. Super. Këto pra, fa kam bjerë dhe gjyrat tjera, po nuk për gjëja për momentin. Kam bjerë shumë gjyrat e të përdorura. Këto ko, jam knaqur për pushime. Kam marrë roba plot, jam shumë e lumtur. Shpresoj që të mi shikoni veshur, sepse kur shkemi pushime do bëj vlog, pa tjetër. Dhe dhe u mbaj të updateuar gjatë pushimeve të mia. Pra ishte dhe video, këto ishin gjëra që unë kam bjerë së fundmi. Shpresoj që t'ju kenë pëlqyer, më komentoni se çfarë ju pëlqeu më shumë, çfarë ju duk më e bukur. Mos harroni ju lutem të largoheni pa klikuar subscribe. Na ndihmoni shumë vërtet dhe like gjithashtu, por subscribe është më e rëndësishme për ne. Faleminderit shumë që na ndiqni dhe shihemi në videot e tjera. Puthje.